Gabim e forcionarake, gabim e forcionarake për një lojtar shumë të madh, sepse lojtarët e mëdhej duhen të ndeshet e mëdha. Dhe un i bashkojmë asaj, ai mund të jetë shumë lojtar i mirë dhe shumë lojtar potencial, e kemi parë edhe te Interi që ka bërë shumë mirë. Por në ndeshjet më dhaja, lojtarët e mëdhej duhet të tregojnë dhe vetën dhe sot un i bashkojmë dhe jam me ata që lojtarët e mëdhej duhet ta marrin ekipin për dorë dhe ta nxjerrin atje ku duhet. Por me sa duket Lukaku nuk e ka petkun e lojtarëve të mëdhej.